të jemi në mirë ditë sot. Kur mendon se fare pranë kryeqytetit, shtrihen fshatra me kaq potencial, ku ti mund të njohësh një faqe historie tjetër, kulturë dhe traditë, e cila nuk mungon në këtë copë magjike të Shqipërisë, ndjehesh mirë. Mirë dhe kur punon tokën. Mirë dhe kur shep punën e këtyre njerëzve të palodhur se si arrin të kenë rezultate lartë në prodhimin e tokës. Mirë dhe kur shef se si po rilindin kullat në biznesa dhe aq më shumë kur flet me ta. Zakonisht në herët tona, kur jemi këtu, flem një natë. Nuk ka ndjesi më të bukur se të zgjohesh në mëngjes me energji të mira dhe të nisësh një rrugtim në bukuritë e këtij vendi, i cili i ngjason një vepre arti. Të gjithë fshatrat e mirëditës në fakt janë ato të cilat na bëjnë të kuptojmë edhe një herë tjetër se duhet të marrim rrugën për në mirëditë, për të njohur me natyrën shqiptare, për të njohur me traditën mirëditore, e cila në fakt të pret më një herë në krahët e saj sapo ti shkel. Unë në këto momente gjendem në një pikë koordinat e cila po më lë pa fjalë. Është një fshat piktoresk këtu në Kodër, Rrëshen. Atje tej, po të vini dhe të kaloni nga kjo anë, atje tej duket Burreli. Pak, po të shohim. Tirana gjendet në këtë pikën këtu. Dhe fshati tjetër që ne do të përshkrojmë dhe do të njohim, njerëz shumë qytetarë, sepse këtu njerëzit janë vërtet qytetarë, janë besnik, dhe do provojmë dhe ato ushqimet tipike të zonës të cilat do të na e bëjnë më të dashur udhëtimin, është atje, është fshati Malaj. Kodër Rrësheni fillon nga këtu ku jam unë tani dhe përfundon deri në afri të fshatit Malaj. Janë vetëm pak kilometra larg njëri me tjetrin dhe janë ca zonat bukura të harruara, të cilat në fakt duhet të shkojmë dhe t'i shkelim për të kuptuar dhe njëri tjetër atë që thash pak më parë. Për të kuptuar natyrën shqiptare dhe mikpritjen dhe traditën mirëditore. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne, në gjithërët tona, kur vim dhe mirëdit, knaqemi. Jo më kotë, kjo është arsye madhe. Më bëri shumë përshtypje kisha, qysh në hyrje. Shumë e bukur. Unisa drejtësaj me njëherë. Është kisha e Shën Prentës në fshatin Kodër Rrëshen. Kishë katolike. Kjo i quhet kisha e Kodër Rrëshenit. Dhe me sa duket, po ta shohim me vëmendje, është rekonstruktuar tani vonë. Qëndron si duart e besimtarve, poshtë një qielli të mas. Dhe në krahun e djathtë timin, qëndron e fort, stoike dhe e bukur, shumë e bukur, për bri kodrave të kthellës, kshu quhen ato që ka pam një minutë më parë. Vend fantastik dhe ajër i pastër shumë. Oksigjen shumë merr njeriu kur vjen në këto anë. Fshati Gjendi, mu përballë kishës, është një katund i madh shumë. Dhe njerëzit këtu nuk e kanë braktisur atë. Jo më kot. Këtu jetohet në mënyrë fantastike. Ka gjithçka. Një bekim i Perëndisë më sa duket. Unisa për takuar banorët dhe kuptuar më mirë mbase jetën këtu. Pa tjetër të gjagje si mos vish pak e shumë do të apun derën. E di gjagje, unë jam nisur zemra ime për në Malaj, po më përqio shumë kjo Kodër Rrëshenit dhe thash po ndaloja pak. Si e? Që kemi? E ke parë emisionin Fshatrat e Shqipërisë? Faleminderit, jeni shumë të mirë.
Mirë se po të gjej. Kam bukur pak lëvë. Si e? Si e zemër? Ha? Mirë se erdhi. Këtu. Mirë se erdhi. Po sa të bukura, sa të bukura që i keni këto shtëpit, ha? Çi keni kaq të bukura këto shtëpit? I bashkëtoni? Me fëmijët apo ja kanë ikur ata? Si të gjithë? Këtu i ke një dy, pse sa ke? Kam këta dush, kam këta. Fëmi ka bollë, thot babi. Ishe tu e kullot? Po, një ma kam, o s'kam ma kullot. Po, po kush me kullot? Po, ti, nuk ka rëndësi burnia lopë të dënë me hangre, se nuk bënë qumë. Po, pra... Qeke, lopë rase? Po, po, lopë kam lopë mirë. A, pas... Po, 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 po. Sa që më shpona unë? Po, shërëzutën, bi 15 po e... Qa fuam, ka i shumë? Po, kur pjelli, jo sot, sot është edhe i muj pa pjellu. Zefi ishte tregtar duhani, duke njëri me zemër të madhe dhe i papërtuar. Cigare ka bon vetë, a? Ku e mërë duhanin? Shkodër. Shkodër? O. O shme njërë këtë cigare atë qëtë? Merëm me duhanin në pazarë. O? O. Me sa e shetë një qesën? Nuk e shetë me qesë, e shetë me gjithë kilje. A e bërë me kile, se thash qesën? Me kile banë 2 mojet, 6 mojet, 20, si të dush, si të dush i me zhjetë. Unë zef për një që i kodër shumë. Pra zef, dita e o të ndajtë në dy pjesë. Po, pra dite duhani, po, pas dite lopa. Punët e shpis, lopa, kopje, kopshti. Po. Po. Ke shok këtu, kodër shumë? Si më shumë shok këtu. E po, pra familje kanë betur. Pavarësi po, trit kanë emigruar. Të gjo, trit kanë emigruar një pjesë. Kurse pjesë tjetër me qytetin e me njënën e me tjetën e të problemi, nuk si që kanë emigruar fshat atyra, i kjo fshat nuk ka emigruar. Kjo është një fshat i madhë me sa përë. Kjo fshat i madhë dhe fshat i bukur. Shumë i bukur, zonja dhe zotrinë. Po, dhe kjo dalohet, po, e ke vënëre unë gjithë mund thëmë, është si puna një ustimi, që dalohet qysh në nisja. Ne sa herë nisemi drejt një ustimi, kur kalojmë sidomos në këto rrugë nacionale, drejt mirëditës dhe më pas mund vazhdojmë drejt kuksit akutimon. Po, po. Ne ndjejmë, do shkoj mirë apo do shkoj jo mirë. Unë sa herë vinë në mirëdit, unë marrë një kënaqësi shumë të madhe, ndoshta se janë njerëzit ata që jo, ta ofrojnë. Jo, këta janë njerëzit në këtej. Janë të mirë presin e, të respektojnë e, po e kemi traditë. Jo, kënaqem shumë. Do e kemi traditë. Dhe këtë thirrje u bëj dhe juve dashur miq, që të merrni rrugën për në mirëdit. Natyra shqiptare, tradita mirëditore dhe bujaria dhe mikpritja e këtyre njerëzve është ja përbën tablon e vërtet të asaj që ne kemi nevojë dhe që i quajmë dashuri. Dashuria këtu nuk mungon. Sa fëmi bërë ti, se në ma lekë shumë plot? Unë kam 3 vërëtëm. Masha dha. 3, a? Po, një kam martu me në firë. Në firë e qove? Po. Po, e deshi veta jo? E deshi vetë, mërë, po, së mërë më të punë, ku të këtë dojnë vetë. E më mirë ti. Po, bra. Një kam theju me i të nërshën. Po. Vashdo në masën e universitetit e kjo dyta. Po që nuk bërë, vetëm goca ke bërë? Nuk i bërë, kjo se jo unë. E, pra si ka për gruja. Kjo se ka për. Do të mësoja të dridhja duhan, më tha se janë qaste këto kur merren vendime të mëdha. Sa herë mbush duhan, mendoj. Zefi, mbase kishte drejtë, po mendoj gjithherë e më pak në këto kohë. Të shoqen e kisha marrë nga malësia e Shkodrës, grua e urtë. Pas pak me një zell të pashoqsh, do të më tregonte kopshtin dhe rutinën e ditës. Pusi, është pusi me pi uje, me laje, me shpërlaje, me të gjitha. Ashtu, a? Kam pop, jo, me pomp. Është me pomp. Ja, për nga ato është. Nga ato është? Po mirë, po është me pomp. Do me pa posht. Aha. Do me pa posht. Qife? Shije uj. Pysa shumë uj. Po, është 11 metra thellë. Po? Është burim nga toga, nga posht. Gjitha shpjet kanë pusët e vetë. Me qërë i keni bërë? Ashtë ba me kazë, me lëpat, gërmuet dheri poshtë. Masa një është bo gryka këtu me morë. Ashtë pa morët i poshtë, shive. Përja ty e nëllëm, ati e poshtë o pa morë.
Mos i e bo gryka, kapaku, edhe myllet ajo që mos një gjo mrena. Po ku se ka bërë dhe parte tu? Ne mërë kemi bo, o bo të rrurë. Hajde të shiktu ku kam me kubikët për t'i nëzirë në kopsh me zërë të vatër. Të shi, një to, njën pa bime, e kam mjëllë bastan ka një tre ditë. Bastan. Me qeset mëvaja kinëshe, me plehë mrena. Këtë janë zërë të vatët, kastravet, domate, speca. Ha. E pak, e dëgjove se që a thamë përse? Ja. Kudo që ke shkuta, apro kozë, e mikrofon. Kudo që ke shkuta anusja, je vesh me kostume të traditës. Unë? Kjo do të thotë? Unë. E ti po. Pra që anusja mua më ka parë. Po, kur të po? Televizor. Unë s'kam ume, se sa të të televizor, unë jam buri vjetru. E, leni ato ti. Sa gje që mu? Po ti e një maksimumi, pëse mund, sa është? Sa thu ti pra? Ti e 60. Sa? 60. 83. Seriozisht? Për njerë po? 83. 83 vjetë. Seriozisht? Seriozisht. Masha. Dadlinja 38. Ua më rëzef. Pa. Hajde të është i pullet këtu. Po sa vite më tre e ke nusën? 28. 28 vjetë? Po. Po. Kam derët një ty. Kete derët? Po. O, qa perle. Po ti qas pas këtu? Po, ma punojmë. Po. Po. Hajde, na. Kit. Ue, dollën, hajde një shikohë të do një përdojnë. Pam derat, kishte gjithshka. U hutuam se nuk dinim ku hynim e ku po dilnim. Më pas lopa, më ndej pulla me 23 zojsh të veqel. Sa duket kënaqësia më e madhe e Zefit ishte kjo. Një arsye ju e pakët për të çuar në mëngjes. Zefi e kishte me dashuritë madhe blektorinë dhe bujqinë. Gjithë jetën e ti, gjalpin, djathin, qupshtin e kosin, nuk e kishte bler kur në dyqan. U kajja shumë erda e vërtet rasisë, zonjët. A ti poshtë, nuk kemi që me shumë e bonë, se janë vetëm kutra shqipë, nuk ka që tjetë të milën. Dhe me thëmë, kaj që këto janë tua deri në fund? Dhe gjithë. Gjithë të tokë. I kjo parcelë është deri aty, dhe gardën. Masën e dhe ku mua, kalën kufini e shkojnë deri në fund e anion të e Po mirë, po pëmët, po edhe fruta prodhojmë, të? Fruta. Unë kam kumla stambolit, kumla bardalike, edhe tegra. Pra? Unë kam bojnë tu deri rrëth 2 kintel rakik. Kjo bodhe 2 kintel? Rrëth 2 kintel, kur kanë pëmët, për shemë, u zjetë, nuk kanë pas sera bore me një priu. Po, e ti. A dalin tërkosë, për në dalin dhe pullat edhe po, jo. U shmeret me ty pas ta, jo man. I fusin mrena, kur dhe një. Faleminderit shumë. Jo, të lutem. Dhe vesi një burin zoti, jedhe një bur shumë elegant. Of, po, kërë që genë Jozefin që në të kosës. Unda, familje shumë e bukur. Si nuk e vini re, se sa e bukur është fshati, se sa e bukur është jeta në fshat, se sa e bukur është natyra në fshat, se sa e bukur është Shqipëria, se sa të bukur janë njerëzit në fshat. Unë do të dëshiroja që të hyja edhe në një familje tjetër, ja, janë dy persona. Atje, se ju e dini tashmë se si unë hyë, a mundem t'ju bezdis pak? T'ju bezdis pak? Pa tjetër, mojta! Si e? Ti që ke dhe modern? Shumë modern. Kush je? Kush je? Unë si më quen. Po. Fran Preqi. Fran Preqi. Qërë bënë Frani? Unë gjithë jetën tim, jam marrë me kulturë, jam këntar, i mirë ditës. Vajzdoj për të kërë. Po kjo qënë ka një ditë e bëkuar. E dhe, jetoj me bashkëshorten. Bashkëshorte ka punë mësusi. Edhe ajo mësuse, po kush është bashkëshortja? Juve. Po e zonja tjetër? Kunata. Është Kunata.
Sa mirë, që në keni këshu një fis. Si e bashkëshorte? Faleminderit. Si që është? Age. Age? Ju të pëqenë. Pas ka këndu burit gjithë jetën. Ha? Këtë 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 Ke këndu në Top Channel, mu? Për vitë e ri. Si e ti? A e shifë në këte emisionin tim, apo? E shokin, e shokin. Ha? Po, bile knashtë në për e shokin. Mirë? Po, shumë. Papritur nisit më të rëgonte se si e kishën zbuluar. Ishte me bakti, djali i ri, kullosta. Aso ko e tha, kur nxirja delet këndoja dhe dikush më dëgjoj. A nuk është e bukur jeta ndo njerë. Që është kjo fshat që më lapa mëndë? Kjo fshat që otë... Njërës që më mbushën shpirtin? Kjo fshat që otë kodë rëshen. Historikisht, unë jam datlinja 1928, presë të ju për 73 vjesë, 72 mosh në gusht, dhe historikisht kjo është në fshatat më perë që ka pas Mirëdita. Fshatrët e Mirëditës nuk kanë rrugë makine. Ky fshat e ka rrugën e makinës prej 20 e sa vitesh. Pavarësisht se nuk vën kush dorë tash. Ata ka filluar të prishet. Ky fshat. Atje në malet ku duken rrejt. Po. Sipër maleve është një rezervuar që e ka pas pru gjatë gjenveri ujit me bollik. Tu vinin gjeolog. Buz lumit mërshin rrër edhe për minerale, kërkoni mineralet ato. Edhe ne ishim me bakti, një dit me thrasin ato, si që duhet kishin një gjotë kur unë këndoja. Edhe me thrasin ato, shkoj unë, thotë, o gjalli thotë, që bëndi, thashtë unë me bakti. Apo vjenë me ne, thotë, ne punon me ne, me bakto sitat që i përdorëshin ato për kampionin. Sa është po pysë ke shpije, sa është dhe të tregojnë nesër. Pyta ke shpije, sa në shko. Edhe unë të ashtë që i fillohë vunë me këto. Me punë jam marë gjithë jetën teme, për shpijet e kulturës, shpijet e kulturës rëshen, mësus muzike, kam qenë. Asa bukora. Edhe, u mërtova me... Po, nusë mësë dhe një që valtare. Jo, su që ka mërru e pedagogikën, ka mërru pedagogikën e Shkodrës. Sa e njerës të mirë. Ka mërru pedagogikën e Shkodrës. Edhe unë njofa se... Si njërë pëshkutur në prandaj? Unë njofa arasishme të. Pyta një dy shokë të mi që këshin... Këllote më shparatit? Të rëzot vërteta. Atëherë këllote me grupin e me këto. Me grupin, nuk i ke shkuar ti bësh një serenatë? Ja. Edhe, unë atëherë nuk ishëm kështu, po ishëm pak ndryshe, ishëm kaqorelat. Si që duket një aprishen menet kaqorelat, edhe kjo pranoj. Kaqorelat një aprishen më mëndjen të. Kjo është qendra këtë rëshendit. Këtu sipër ka qenë shkolla, këtu sipër është kisha, është një ambulancë. Ta që ne këtu përpiqemi të kryejmë pak ambient, mbajmë vetëm pulla, nuk mbajmë gjatë tjetër. Hajde shkrim qik të përpër. Mjellim pëhem kemi mjellë shumë. Unë kam një dilim që rëshiji. Për shemë, po të kishardhë, ose po të vinim në qërëshorë, nga 15 qërëshori, ke qërëshia me hangër djalli. Më thatë që mund të vish ditë tjetër dhe të rish me ditë të tëra, sepse ti kishe... Mikë pritur në shtëpinë tënde, 18 italianë, thë? Po, me 12, 11... Sa qëndruan atë të ty? 5 ditë. Sa paguan atë të ty? A, si lek. A, ështu. Po, pa tjetër, pra. Se dhe ti, gjë. Pra ndaj më pëlqeni ju. Dhe pra ndaj unë knaqem kaj shumë kur vikte. Mirë arshi. Zemra e madhe. Mirë arshi, sa. Êshtë ajo që shqiptarët të gjithë. Hajde nga qërshuri. Në dash qërshia, hajde në qërshor. Po, në dash qërshia, hajde në qërshor, zonja dhe zotri. Është e çuditshme se sa bukur zbret pashja në këtë zonë dhe të zgjohë një pjesë krijuese tënde në përmjet këtyre njerëzve që janë të mirë, njerëz shumë të mirë.
do të vijojë edhe pak te ecja. Ka një magji banorët në këto anë, të cilët të falin vetëm kënaqësi. Po ja afrohesha një shtëpi tjetër. Gazetarja shumë e mirëfillt, që të kam pa shpeshherë në për fshatra, e realitetit. Po ti që ketë zemra ime? Të kam pa dhe nusë e ndibër. Po! Edhe kam qeshtë. U martova po pa burë. Po, e tha, kam burë, nërë po... Falënderit shumë që të në rrava me arke shpje ime. Qa ishe duke bërë? Unë isha të la makinë. A, e le mbajsh. Edhe i shtërgova pak do. Kë, kë i shtërgova? Kandele. Kandele, ta? Më si shputë të korenti. E pas ke makinën nga kjo? E kam të kuqe. Të kuqe? Si zemra? Si gjaku? Një gazetore shumë e mjenë në tëndë në Shqipërin, në fratër të Shqipërin. Falemderit shumë. Falemderit si na jetë. E di se si më mbushet shpirti kërë të gjithë tjela fjallë dhe shikoj njërës tjilë? Jo, jo, për jesë. Po ti që së gjak e farës që shqiptare e dikta? Po, shikojni. Sa simpatike. Se do vishë të, se dhe kam di, po se do vishë të vishë e jonë se kam di. Ja pra, zotin më solli, më tha, do shkosh në malaj, po futu dhe këthej dhe njërë kokën këte nga kodë rëseni. Po pritë të shikoj pak se qa shikoni ju këte, hajde më të regoni pak. Kisha... Unë bëjnë kopshtin verës këtu. Bëjnë kopshtin, në? Tani, unë ajo kish, ti paske pamjen më të bukur këte, duke pa kishën. Gjdo më gjes. Po, kur dalim der, bëjmë krysh. Më gjeson si një fshat italian kë. Që i ka të gjitha. Sa herë të bjeri klona, në bënë krysh. Po, sa herë bje këmbana? E më në tatit, e të bjeri. Bjerit e dhe të shpirtit shenjtë. Amin. Amin. Ju një gjithë katolika, po jo? Të gjithë katolika. Pa, pa. Kënë baba të. Shishta pavje bukur, ajo kisha atje që nusëron. U futëm brenda, është e pamundur që thuash jo mirë ditorëve. O, e ngrotë si që dua unë. Buke dhe djafë. Atë që dua unë. Po, pëse jo, unë në gjithë fshatë që shkoj themë, mos më nëzirë një gjëra zënjën dhe zotrinë. Buk, djafë, pak gjalpë dhe zemër të bardhë. Po pas ke gjithë të shpi, a? Mes luleve. O gjaku për balë, se dimëri këtë vitë... 25 vjetë largë fëmive. 25 vjetë largë, o? Jenë. Nuk ka kënaqësi më të madhe sa të shihe një fytyrë të dashur si kjo, e cila priste bukën e ngrohtë, ta vinte përpara, njëjtë siç nëna mundet. Pas ke duar dhe arta, ha? Gjarmin e bëm vetë? Jo, e blen. E blen? Ku e blen? Kam 3 vjetë që nuk kam asë një bakti. Bra, më po përpara hik... ke pasë? Po, po, kam pasë. Po, hikim ke fëmijit. Ku janë ata? Ku janë? Ne 2, 4 i kam në Athinë, një kam Gjermani. Dhe të gjithë i kam të martu, të gjithë i kam me fëmijë. Po. Dhe në shkojmë një herë në vjetë, vjetë në këtë kohë, Në ka pasën Terezia atje. Ku? Për punë e Covidit. Për 2 ditë kënë ardhët e. Për 2 ditë e ardhët? Po, për 2 ditë, se e ne kemi hi karantinë. Edhe u karantinuat këtu? Po, u karantinu në tu. Kurse një vit ka që fëmija nuk në kanë ardhët. Ju ka marrë madhi, pesë? Po, për zotën, me thënë drejtë, në ka marrë madhi shumë. Unë jam 73 vjeqë, 5 kalem ma i kam, të thash, 3 djemë e 2 vajta, të martuur gjithë. Në fshatin Kodërshen e jo, edhe në ato kohë të vështira, ku nuk kishte ujë fare, e jo edhe nga ana morale politike që ka pas burra të zgjuar Kodërsheni, ka pas mësus të talentuar, Ka pas burra në është pa shkollë, po ishë një intelektual kërë folë që me do. Edhe majmen në kuadra pas taj gjatë shtetit totalitarë që kanë punu dhe janë nëru gjithkun nga Kodërsheni, oficerë të ushtrisë, të shëndetësisë, e mësusë,
Kupto. Me ardhjen para se herë demokracia për të shpëtu fshatin Kondroshen, ju kërku qeverisë shtetit të dytar, Partisë Punë të Shqipërisë, të bëjë rezervar që mbante mia me tërkupuj. Edhe u bë në vitin 1976. Pastaj u bë dhe kanali me aksione vullnetare. Kjo ndryshoi Kondroshenin totalisht nga ana e bujqësisë dhe fruktikulturës. Këtu kishte provime kolosale, sidomos misri, gruri, patatja, perime si lakna, karrota, prasi, kudo, këtu është një vend shumë pjellor. Pra më bën shumë përshtypje, si është e mundur që këtu ka një mas prodhimesh? Pa fund ba. Pa, këtu ka qenë majtur... Prodhohet çdo gjë. Ka qenë majtur, po të thush që u bë ferm, u mante qyteti Rrëshenit me perimoren e Kondroshenit. Kodrëshenit. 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 Këtu vinin se anila gjatë sipër ku do shkoshti shtana, pa shtanën, këtu mund të shpijemi, ti e pa kanalin me beton, vishin 80-85 litër ujë në sekund. Ky është një kanal... Asa bukur, shikojnë pak. Një kanal që i dedikohet bujqësisë në Kondroshen. Asa bukur. Edhe e kam quajtë... Qik jeta jote pra me bujqësisë? E kam quajtë një... E kam quajtë një punë edhe një vepër. E kam quajtë një punë dhe një vepër madhështore këtë punë që bë. Po ama, do të shkoj deri në fund. Me thënë drejtën, kur baj e mendoj sot për fëmijët e mi, se një jetesë e kanë më të mirë. Po, patjetër. Por ama, une me shumë halle i kam rrit. Me shumë halle? Pasha Zotën me shumë halle i kam rrit. Se ka një dy vjetë ishte, puna ora 7 e në orën 8 darkës, marrë ke shpia, po kam pas një fshënë që kam pas qerdhë në shto. Po ki kanali ujë që i thot doda, ki këtë bët litra ujë, puna kisha mall me hap dhe në shpijës. Se kisha atë më skutesh e ujë? Dhe ata ishë në... I kam gjetë në ujë. I ke gjetë në ujë? I kam gjetë. Kalamajtë? Po. E të mashë. Po bashkë ma të funit, vajzën e funit, ma ka pështu buri ku ka prej punit. Maj mirë nuk ka. Të hiki se unë e kam në zakon të keqëtë, po ullam jo, të si qohan, se po filloj po buhe desha, nga vetë. Desha të tregoj, ajo është fotografia në tre javë martesë këna pas. Ishte vërtit një familje bukur, ku dhe njëherë, tjetër, del në pavullneti i mirë njerëzve që të në fshatë, të palodhur, dhe ende aty, për të të përqafuar dhe dhënë dashuri sa herë ti u troket në portë. U knaqa vërtet shumë. E drodhe më gjysh? E drodhe? E drodha. Ku e mërë, ta i trektari? Ke trektari. Ke zefi e mërë? Po, ke zefi. Ka fëllë për pullat. Zefi i papar. Miru pafshim. Miru pafshim, falem dhe. Ku kënaqa. Miru pafshim. Miru pafshim. Jemi duke e lënë, duke e pasur në fakt edhe pak mendjen dhe kokën pas Kondroshenit, i cili në shtroj një mikë pritje, si që po shtronë kjë barë, rrëth i qarkë, në këtë muaj. Po shkojnë malej tani, dhe atje në apret si njërës tjerë, dhe atje në apret një histori tjetër. Shqipëria ka vlera të mëdha, historia këti populli me kaq ngjarje, i cili ka kaluar jetën në flakën e kryengritjeve, humbjeve dhe fitoreve, aq më tepër morale, nuk është ndalur kur. Mirëdita ka vlera po kaq të mëdha, vesh bukurive, ku ende të duket, se të vjen në vesh jehona dhe ritmi këngëve legjendare, nga kreshnikët e maleve, protagoniste është dhe mbretresha Teut. Kalane së cilës e gjem pikërisht në mes fshatrave të hershëm të Kondroshenit dhe Tenës. Fshatrat janë të gjitha me shumë pak distancë njëra nga tjetra, ndaj vetëm disa kilometra dhe mua po më pret. Një zotri, si që priten mbretreshat për bal kalas së Teutës. Përshëndetje. Si e? Mirëdita. Më kanë folë qysh në Mirëditë për një burë zotri si ty. Faleminderit. Nga fshati Malaj. Mirë se ke ardhur në fshatin Ten. Ktu fillon apo jo? Ktu fillon fshati. Te Kalaja e Teutës. Dhe ne kshu e kishim lënë takimin. Po. Fill në të Kodër. Po.
si mas gojëdhënave, thuë që këtu Teuta ka pas qëndru për një kohë të caktuar, dhe Teuta ka qenë luftarë në pjesën ndërore të Shqipërisë, kurse Piro, si mas historisë, një pjesë jugore. Tani, tu ka disa përveç gojëdhënave, ka disa themele, të cilat të regojnë që këtu ka qenë e mbrojtur ajo me mure rrafuse. Rënoja pra. Rënoja, nëse unë e ngre dronin, i shikojmë ato? Shikohen. Në qëse dhe të bëhet me dron, ose edhe më komp, e kemi qik larkë, për shkuat të atje, ashtë të gjurë nga disa njës. Pra ne këtu kemi disa varjete. Pra vim, takojmë familje, rëmi me prodhimet, po. Mund të bëjmë hiking, kë mund të zbulojmë dhe vlera të tila historika. Po, absolutisht. Kanë ashtë të gjurës, kanë por, akoma, shërqyrë që gjenja rëdhe ju mund të bëhet diçka ndoshta që të bëhet një studimi mirëfiju për eksistencën e kësaj kalaj. Në përluginën e fanit vogël, që në antikitet ka kaluar një dek rrugës së rëndësishme që lithe Lezhën me Prizrenin dhe trevat e tjera të Dardanis, gjendet kjo kala. Për gjithë kësaj rrugë, janë ndërtuar kala dhe vendbanime të fortifikuara që kanë shërbyer dhe si stacione rrugore. E gjithë zona për rreth kalasët e Utës ruan pasuri të shumtë arkeologjike. Në Ten, Malaj, Kodrëshen janë zbuluar enjë ceramike, stoli, armë, vegla pune të tjera të ngjashme me ato të zbuluara në disa zona të Mirditës. Tani më trego pak këto kanalet që muni pash gjithë rrugën dhe pak më tutje, pak më atje, arri ta të shquaj, nuk e di nëse publiku mund të ta shohë, ujvar është ajo atje? Jo, një ujvar, po? Jo që vjen nga buron nga Valca, nga fshati që jam unë, po? Ashtë një ujvar, që vjen nga Kodrashenit, Kodrashenit ka qenë Katundi për para. Po, pasaj zbriti poshtë? Po, kanë zbrit në Kodrëshan dhe një pjesë ne kemë qëndru këtu, pjesa tjetër ka zbrit poshtë. Pra, në totale gjithë kjo u shquajtur Kodrëshan? Kodrëshan. Okay. Kodrëshanit i vjetër është ajo pjesa atje lartë. Atje lartë ku do shkojmë ne? Po. Dhe një pasnjëshme, këtej dhe vreshtat në solën në mënd, Toskanën. Me njëherë renda drejtyre, bizatorët, punoja, liri dhe ajer. Zotëri i mirë, i cili por i lind këtë kull të moçme, do të na bante për darkë. Një arsye madhe pra siç dhe shihni për të ardhur këtu është natyra, është jeta fshatit, puna dhe gjithçka shohim, është bukuria pa limit e kësaj zone. Çfarë bëra unë tani? Tani ti... Përvejse për atë gjiro me zëtor. Ti ishe duke bëa frez. E, pra unë po bëja frez. Dhe këtu është një magji e vërtet. Ku jam unë këtu kështu? Ti këtu je në lagjen Valc, fshatin... Existon kjo lagje? Apo më duke se jam në ëndë? Jo, kjo existon. Lagja Valc në fshatin Ten. Fantastike, si a ke bërë ti që ne këtu gjejmë gjithçka? Kemi vreshtin, kemi bujtinën, kemi kantinën, kemi peshqit. Po, po. Kemi dhe peshq të apo jo? Po, absolutisht po. Gjatë kohës që unë ishëm agronom, vendosa që në teritorin tim të ngrinë një vesht.
Sa do të vogël. Sepse ti ke qenë agronom. Sepse ishim agronom. Edhe një farmaci bujësore. Po, edhe një farmaci bujësore. Është interesant kjo zotëri. Po, dhe... Ka një qytarik dhe kulturë të gjërë. Ngritej sipërfaqe prej 1 hektarsh, pastaj në mënyrë graduale kam shtu, kam bërë 2 hektar. Si vjet, kam edhe i parcel nga 2 lym. Po ti tani ku jeton vet? Unë jetoj këtu, tek. Tu jeton, po, po, tek ajo e vogël. Po, po. Po ke, ndërsa ke, i madhja, ende nuk e kemi kthyer në bujtin, le ta them. Akoma nuk e kam hapë si bujtin, jam në rikonstruksion. Po. Edhe së shpejti do ta funksionoj, do bëhet funksionueshme. Fshati Ten është 500 metra mbi nivelin e detit dhe të gjithë kodra që rrethojnë janë plot me kafshë të egra përveç kaprollit. Aktualisht këtu kanë mbetur vetëm 8 familje. Dua që të shikoj pak atë çka i ka tërhequr dhe i ka bërë shumë përshtypje dhe zonjës të nderuar Marian Graf. Po. Ajo. Si ajo insistoi që këtë objektin tënd, e cila ka qenë shtëpia e gjyshërve. Po, gjyshërve ka qenë iniciatore, ajo ka qenë. Po, ajo më ka bërë mua që këtë ta kthej nga një kullë vjetër, ta kthej në bujtin. Sa vjeçare është kjo kullë, sepse ne e shohim deri në karakteristikat. Po, është të mirëditës. Përgjithsisht dyert janë kështu. Po, kjo është mbi 200 vjeçare. Mbi 200 vjeçare. Ajo dera është me dy drasa, dy po ti shihni edhe kështu. Është veçantë, nuk ka derë kështu. Pra, derën t'i eruan si dikur, apo? Po, si dikur. Po. Dhe këtu i kanë bo, dhe t'a kenë kap atje. Pa, dhe t'a kenë kap, ken kap, po. Pra, po të vini, e një pak edhe shieni. Po të vini, shikon një pak se qatë derë i jetër. Përgjë kësaj derës të sot? Këshu i kanë bë, e? E ke lyër dhe në një një gjë? Do t'a kenë dy këshu pak me lak, pak me lak, po, po, po. A kjo është? Kjo forma, po, absolutisht. Dhe këtu i kanë bo përshtypje, Marina Gaj, i kanë bo kulla karakteristike e vjetër, të dyrt, trejrët e shtëpis, dhe i ka bërë përshqybje dhe ambjendit, duke qanë edhe ambjendit. Çfarë ka bota më shumë? Një tavolinë karakteristike me verë të zonës, kushdo turist mund t'i gjejë të gjitha, madje edhe sportin e peshkimit. Këto po që ishin çaste të mrekullueshme. E çfarë ka Europa më shumë? Tani mirë se erdhe, hajde urdhoni. Këto janë të zonës apo jo? To, arrat. Patjetër, patjetër. Po kjo është vezë e mburrë për mua. Me të verdhën e vetë, me të verdhën e vetë, kemi kushur dhe me majonez. Po. Se interesante. Në fillim fare kjo ka qenë për kafshat. Kati i parë ka qenë për kafshat. Kati i dytë ka qenë për fjetin. Kati se ka qenë tre kafshe. Kati i tretë ka qenë për burrat. Kjo është një dhomë pak më e madhe. Apo? Kjo është më e madhe, po. Me 4 shtretër. Me 4 shtretër. Se cila ka një tualet, besoj. Po. Dhe kjo ka tualetin e vet. Gjesi në këtë Toskan, zonja dhe zotrin duhet të jetë i niveleve të larta apo jo? Dua ta mbyll kështu këtë emision me ju. Por ti më the një gjë shumë të bukur mua që sot. Po, atje. Kur kaluam te ujvara. Po, te ujvara. Më the që ajo ujvar kishte një emër të çuditshëm. Po. Valkeqe. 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 E ka marrë, për para ka qenë një rrugë kamësore, ku vinte nusja, vinte mbi kalë. Pastaj, ku kanë ardhë aty, ka pas shumë temperaturat larta, ka desh me pej ujë, nuk ka pas ujë fare, dhe ajo aty ka vdekun. Ishkretën. Edhe e pyetën, pse vdish? E vdish? A legjen, po, pse vdish? Vdish nga valë, temperaturat larta, rrymat ngrohta nga vala e keqe. Val e keqe dhe ngjeli val keqe. Nga ujvara e val keqes. Thjesht ka temperaturat e larta që kishte në atë moment kur ka kalu nusja me kalë për të ardhë lartë.
drejt fshatit Malaj. Aty është edhe kalet e Ucku e pa, është edhe kalet. Pra kemi të shohim të vim në këto arë. Absolutisht, absolutisht. Aty është edhe vend i shenjtë që vutre ishte një kryqe. Po, e pam dhe kryqe. Po. Është kjo kohë drasi, për që nështë në anës nuk e kapim, sepse është koha shumë e shkurt, qëtë kohë dra Rëshenit, ku kanë qenë të gjithë banorët e Rëshenit, ato që takum ne në pjesën poshtë. Po që shkjo dimër këtë vitë që s'po mbaron kohë? S'mbaron, bro, dhe ne deri në këtë periudhë. Ne themi, kur koha ma kësho në kezhëm, po fillu me kohë të keqe, përfundojnë me kohë të keqe. Po fillu me kohë të mirë. Dhe ne këtë vit filluam me kohë të keqe? Kim fillu me kohë të keqe. Jo, të mrejtë, të hapet koha. Me kohë të keqe, kim fillu dhe me kohë të keqe, ma marrën që e përfundojnë, si mas fejës. Unë duat që ta mbyllë emisionin me këtë bebe, e cila uroj që tjetë e mbarë në këtë shtëpi, ku por i lindë një biznes i masë. Dhe është një thirrje që zakonisht unë e bëj gjithmonë. Nuk ka gjë më të bukur se të vizitosh fshatra dhe të kuptosh se si mund të trashëgohet ende ajo që të gjithë. Faleminderit për po absolutisht. Sepse në këtë mënyrë përveç se ruhet tradita, në këtë mënyrë ruhet dhe identiteti. Po absolutisht. Ky do të jetë ai që do ta ruajë këtë. Po, qoftë kjo bebe e marr. Kjo bebe e marr. Bashkë me tjetrin, sa. Bashkë me tjetrin. Po, të ndaj për gjithë se tjetrin. Faleminderit, faleminderit shumë për. Edhe ndaj mik na shumë, faleminderit për emisionin që vetët trajtuat. Ju e shikoni ndërkohë emisionin, ha? Po. Absolutisht. Absolutisht është është pa. Ju më djeg në Peshkopije te nga Dibra e Kukës. Kukës në Kosovë, ne në gjithë anë. Absolutisht. Absolutisht. Është një emision që shifet në të gjitha, Si ti se s'po the mua sot kur erdha unë, se. Premisor, hajde moj ti se. Ti thosh, që bre lule mo lule, si thosh, ti thosh shkon. Që bre si lule. Je gazetar që shkon lule m lule. Si bleta lule m lule. Ishte një tjetër rrugtim i bukur. Do dëshiroja ta mbyllja me fjalët e fillimit. Merrni makinën dhe vizitoni fshatrat e Mirditës. Vizitoni këto toka të çmuara me kaq potencial, ku ruhet ende tradita dhe mbesoni se bashkë me njerëzit e mirë që do takoni, do të ndiheni dhe ju akoma më të mirë. Shkoni në Mirditë.